الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تجد أفضل دريمة ذي لف دريمة جيتاش تضع دريمة تونا يتعقون الله عز وجل الله عز وجل فلن دريمة تما دريمة أتان يوهم برنية دفاتم شمريتان وتدريت دريمة الله عز وجل أسنهار شاك نوكي بويم salavat dhe selam e shofshim bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, bi familjen e tij, shokët e tij dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Nëse ju kujtohet takimin e kaluar, kemi folur diçka lidhur me ibadetin. Dhe kemi përmendur se çka është termi ibadet. Dhe gjithashtu kemi përmendur se Allah azza wa jall na ka urdhëruar me ibadet dhe na ka krijuar për ibadet. Dhe se Allahu subhanahu wa ta'ala këtë ibadet nga ne e ka kërku në format të ndryshme. Ka kërku ibadetin që quhet islam, në shtrem. Ka kërku ibadetin që quhet iman. E ka kërku ibadetin që quhet ihsan. Dhe pastaj i ka kërku ibadetet të slat ndohen, ibadetet të zamrës dhe ato të gjymtyrë. Ato të zamrës janë sikur se. Aje që quhet el-ikhlas. Themi sinceritet. Aje që quhet tawakkul, mbështetja në Allah në zogjel. Aje që quhet el-khauf, frika nga Allah në zogjel. Aje që quhet husnu dhan, mendimi mirë për Allah në zogjel. Dhe i banetet të zlatë kryen me gjymtyr, qoftë me guj apo me gjymtyr, sikurse namazë, sikurse thirrja e kurbanit, sikurse betimet tona të jenë në me emër të Allah në zogjel, sikurse premtimet tona të jenë ashtu si që ka kërku Allahu Azza wa Jalla, edhe shumë ibadet e tjera. Kjo ishte sa i përket termit ibadet. Dhe gjdo njënën për i këtëre, dhe të imanin, ose islamin, imanin dhe ihsanin, i kemi kuptu edhe me ato degzimet e vetë, apo me atë shkallzimin që dhe të përmendet në libra të djetarëve. Dhe të islami, kur përmendet si term, qëfar ngërthen me vetë, kur përmenet imani si term qëfar në ngërthen në veti, kur përmenet që të dyja bashk qëfar kuptimi ka islami, qëfar ka imani, kur përmenet njona e i përfshin që të dyja apo jo. Dhe kemi folin për ihsanin, edhe kemi përmenet se qëka është ihsani, edhe se aja është grade atyre që garojnë për tek Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe aja i ka dy kategori, el-mushahede edhe el-murakabe. El-mushahede është aja që kryrja adhurimeve nga ona jonë me qenë si kurse po e shohim Allahun subhanahu wa ta'ala, do të me këtë përkushtim dhe me këtë vëmendje do t'i krymë ibadetet. E nëse kjo nuk arrihet, është kategoria dytë që t'i krymë ato me ndjenjen se Allahu azza wa jalla është duke na pa. Kjo është ndjenja që nuk ka mundësi të shkëputemi prej saj, sepse Allahu azza wa jalla në çdo gjendje na shoh neve. Kanë me të termi el-iman edhe el-islam diçka pa usharu. Aja është një qështje në sharia që quhet el-istithna. El-istithna është përjashtimi. Përjashtimi. Të thot, erdhen të gjithë ndërs me përjashtim të albanet. Me përjashtim të albanet është përjashtim, apo? Gjuhë Shqipe nuk di që farë tërë me i thojnë kësoj, ama në gjuhën Arabe ka në el-istithna. Zakonisht, një kur dojnë me bo istithna për jashtem, për diçka, e bojmë atë duke më bështet në mëshirën dhe në, da më thonë, në dëshirën Allah të zogje. Për shambull, për në të ardhmen, që kime bu? Thu, inshallah, këmë shku ndërës, kjo inshallah, që kjo është el-istithna. Dasht Allahu kom e shkundes. Unë dasht për përjashtan këtë që unë e kom e market se vetët, po kom mundësi me pasë një penges që mos me shku ndërës. E që kjo inshallah që e që aja istithnaja që e përjashtimi që nëse dënë Allahu, unë e vinë ndërës. E nëse aji nuk dënë, nuk mu i marë ndërës. A lejohet me pasë istithna përjashtim në iman edhe në islam. Që që i bjen kja? Dikosht pyt, a je musliman? Apo në mi thonë, inshallah e musliman. Dikusht pyt, a je besimtar, mu'min, ti thu, inshallah e besimtar. Dikusht pyt, a je te muhsin, ti thu, inshallah e muhsin.
Але його таке. Duke ditën se në këtë mesele ka mos pajtime tek dietarët, që ato mos pajtime kanë rezultu tani me një përçamje shumë të madhe në mesin e tëne. Deri sa ka arrit gjendja që do të thotë mos me leju njëni palë, më martu me tjetërën palë për shkak që saj mesele. Do të me ditë një sen. Këtu me pas istetsna përjashtem tek islami nuk lejohet. Dhe dikush vetë, a je musliman, nuk lejohet me thonë, jam musliman, inshallah. Pse, se veç e përkëthen qka është musliman, musliman është ai që e një halaj në zërgjen, me të uhid, nuk i bën ati shirk. Ti i thu vetës, a jam unë musliman që i bëjë Allah të shirk apo ju? Ti e din që nuk i bën Allah të zërgjen shirk, ti i muahid. Apo? Atërë nuk lejohet me thonë, inshallah, se e lenë dyshim në imanin tonë, se mund është me qenë edhe, prej mushrikinve. Po thot, ai është musliman to inshallah. Nuk ka tek Islami, nuk ka përjashtim, nuk ka istithna, nuk ka inshallah. Kur pyetesh, ai është musliman, gjithsesi do të thon po, jo musliman. Kur pyetesh, ai është mu'min, që mu'min është një derëgjë më e lartë. E kemi përmend takimin e kaluam se çfarë është mu'min. Kur pyetesh, ai është mu'min, do të thot ai kryen farzët, ai largosh harameve. E që Allah për këtë kategori njerëzish e ka përgatit xhenetin. Allah azza wa jalla për këtë kategori njerëzish ka tregu që innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim tawakkalun. Besimtarët mu'minun janë ata të sot kur i lexojnë ajetet e Allahut i shtohet imani atyre dhe i rrjedhin lot nga sytë të tyre dhe janë të mbështetur fort tek Allahu azza wa jalla. Kjo është kategori mu'min. Dhe kush pyet, a je mu'min? A je mu'min e që përkëthim a je besimtar? Këtu istithna përjashtimi duhet me qenë. Për shkak se asë njëni prej njëve nuk mundet mja vetët garon se kjo është prej atyre që Allahu ka përgatit për të gjenetër. Kjo është prej atyre që ka me hi sigurt në gjenet. Kjo është prej atyre që ka kalu më siratën dhe ka kalu rëzikën e gjehnamit dhe nuk ka sprumë vardha dhe. Për këtë shkak, mu'min, kur pyetesh a je besimtar, gjithsesi do të më thonën insha Allah. Kanë shku tek Hasan al-Basriu, edhe kanë pyetë, do thot, a bën me thonë njëri, unë jam mu'min, ka thonë, a bën me thonë njëri, unë jam gjenetli, ka thonë, jo, se nuk e din, e ka thonë, edhe për këta nuk bën me thonë. Pse? Se mu'min është e barabar se kjo njëri është gjenetli. Për këtë shkak, kjo të zkije, lavdat dhe vetë vetës, nëse njëri i thot vetët jam mu'min, pa këtë insha Allah. Për këtë shkak, kur pyetesh a je mu'min, i thu, nëse e ki përqëllim me fjallin mu'min, kategorin që është mes islamit edhe ihsanit, unë jam mu'min insha Allah. Nëse e ki përqëllim me termin mu'min, a e beson Allahun, ditën e gjykimit, pejgamberët dhe kështu më radhë, unë jam mu'min pa insha Allah heqë. Pse, do të me ditë, aj qka kuptën me termin, me nësionin iman. Nësa aj i din kategorizimet, ti thu, unë jam mu'min, insha Allah. Nësa aj me termin mu'min, kuptën, veç më konë musliman, krejt, do më thonë, gjdo sen qka lidhët me besim. Atër të këti, do të me thonë, unë jam mu'min, sepse nëse aj ashton fjallë mu'min, insha Allah, le me kuptu që, dhe thot, a e besën Allahun, ditë në gjykimit, meleket, rinjallin, ata krejtu kushtet e imanit, më thonë, insha Allah, për bjen që, edhe në ka mundësi dhe në një në pëjtyre, nuk e besaj. Për këtë shkak, duke u bazu në këtë mesele, ka ndu dhe një përqarë me zdjetarve, hershëm. Sa që një në pëjtyre, e kanë përvecu një grupë i caktum që e kanë në gjyrimin e murgjieve, dhe tjetërën e kanë marrë gjumhurja ehlusunet vëllë gjema. Ata të sët e kanë marrën, dhe të thëtë, në gjyrimin që thashtë të murgjeve, jenë ata që nuk e lejojnë me bu, insha Allah, për jashtim asë një mane, asë një islam. Prej kur rrjedh kjo mos pajtim, rrjedh të qështja se të ata, islami, imani, e kanë të njëtin kuptim. Edhe kur bashkohen, edhe kur ndohen. Ne kemi thënë, kur bashkohen, gjdo njëna ka kuptim dhe vetën. Kur ndohen, gjdo njëna aludonë në tjetërën. Te ata nuk e egziston këtë dalëm. Për këtë shkak,
كور دي كويت بريتورا كاثون ايتي مؤمن كاثون بو كاثون ايتي مسلم كاثون بو كاثون تي مؤمن يي بريتاتو ان شاء الله كا برغادي جنيت امبورتاج كاثون الله عز وجل يقبل من ايت فوت يو يو اون يو بريتاتو ذا مؤمن شا بس الله دي تجوكي مد ذا ذا كتو كوشت تا ايمان بو مس شاريمي اي تيرمه ذا مس شاريمي اي تشندريمت ndaj كتي ذا كتي ذا كتي ناسيوني كان دو كاتول ان فاح ذات një pasharësi sa që tani njerëzit janë ndonë dy grupe. Këta të zëtë kanë posë këtë bindje, aty nga tjerëve gjumurit kanë thonë, ju po dyshanin Zotin ju, sepse kur po pyetni a jeni mu'min, a jeni besimtar, po thonë inshallah. Do thotë, inshallah e vjen se e besoj inshallah Zotin. Ka mundësi edhe nuk e besoj, ka mundësi edhe dyshoj. Kanë thonë, atëherë, ju keni problem në kuptimin e imanit, e një njeri me menë kry, një mjep juve, më jep vajzat e veta për gratë juve të kanon nuk le juve. Pse? Sepse ju halo keni dyshime, e njëri që është në dyshime në qështet e besimit imanit, nuk është i vlefshëm imanit ti. Halo është mesele e gjatë, Sheikh Abdurrezzak El Bedr, Allahu e rujt, doktoraturën e ka vesh për këtë tim. Unë i vëllem është, vesh për këtë tim, a le juve ta nuk lejot për jashtime në qështet e imanit dhe mendimet e djetarëve të ahlesur e valgjemat, të këtë qështet. Por, kur të këqyrsh për mbledhja saj, këtë të mos sëqarimi i termet iman, mos sëqarimi i termet islam, dhe mos sëqarimi i dur i termet ihsan. Pse, sepse që të dy palve, nëse i thot, a jeti muhsin, që a dhuran Allah, sigur se i duke po, të dy palve thënë, jo, apo thënë, inshallah, bohemi për tyne. Do të thotë, të dy parë shpresojnë me arrit që të shkallë. E këtymve, që nuk kanë dalim të këta, nuk ka dalim islami dhe imani, i zemi qysh përbëni dalim mes islamit, imanit dhe ihsanit, që këj njëti dalim e gjithë të mes imanit dhe islamit. Që këj njëti dalim, që kjo kategorizim, që kjo shkallëzim. Vetëm se ju i shduf me kuptu që islami dhe imani, kur janë të ndame gjithë njëna nga rëthen tjetërë në vete, dhe kur janë të bashku me gjithë njëna e ka pozitën e vetë. Për këtë shkak, pejgamberi a.s. kur o pëtë nga Gjibrili, a.s. hadithin e gjatë të Gjibrili që njëhe do të nësaj e muslim, ka thonë, mel islam, qëka është islami, kanë orë përgjigjet së në të dokshme tjashtme, namazë, zekat, kështu. Ka thonë, mel iman, qëka është imani, ka ardhë që është e mbrëmshme besimi të besosh Allahun ditë në gjykim dhe kështu më rrë. Apo? Kështë, vet hadithi po të regon që këtu kanë dalime mes veti. Edhe në të rajtimin e këtyre, kanë posë dalime mes djetarve. Vashdimisht, kanë posë dalime se kjo, kur ndohë dhe ka qëtë kuptim, kur bashkot dhe ka qëtë kuptim. E të ata nuk ka egzistu kjo vija ndohërse, për këtë shka ki kanë fut krejt me një vend, vetëm se qështë i kanë bashku këtu dyja dhe kanë vrejt dalime me këtë tretën me ihsanin, që është një të kuna edhe dalimi mes imanit dhe islamit, për vetëm ka pas nevoj që të kuptuat ma mirë prej fjallëve të djetarve të selefën. Kësha i përket e listithna për jashtimi. Tek krejt istithnaja për jashtimi fjalla, insha Allah, tek kategoria e muhsin, është tek krejt evidente, të krejt kategori, krejt grupe, se kur e vet ajeti muhsin që e adhuron Allah sigurt se po e shë, kret shpresoj thotë inshallah bëhem çashtu, apo kupton e pranon istithnan, apo te kategoria mu'min do thot shumica e ehle sunne wal jamaa, shumica dërmuese thonë duhet me bu istithna inshallah, për shkak se termi mu'min flet në esencë për një kategori pak më të lartë njerëzve. Kam çdimin ju gjunah qartë, harame që i kryen, së kryen obligime dhe kështu më pak ata që kujdesen për kryen obligime dhe largohen nga harame. Për këtë shkak ajeti për mu'min këtë kategori që Allah ka garantuar për ta xhenetin, po inshallah, munduha më kon, inshallah. Dërsa nëse ai që të pyet e ka përsëritur me termin ajeti mu'min, ai je musliman apo beson diçka, te ky nuk thuhet hiç inshallah, duke e trajtuar atë me mendimin e tij. Përgjithin ja këthën bëzë të mendimit ti, ju në bëzë të mendimit tënë. Apo? Se ti në bëzë të mendimit tënë, gjëtë se si du të mi thonëm, kur pjullë gjëja e mu'min, që atër mi thonë? Inshallah. Ama te aj, kjo inshallah ju, reflektën që kjo për dyshej ka kretë në egzistimin e Zotë dhe kështu më radhë, atër duke e posë për asur këta,
فول ضفت امر ات شو شو كوبتن اي كتر نبوست صاي افلات ضفت صاي ثاني دي طارت ضفت على يوهت ما ترايتو تيت نبوست مندي متتي اذا بستي ادنش مندي متين عاش قابل سمستي على يوهت اش مسي اللي شكا ديسكوتو دي طارت وصول فقط على يوهت ما ترايتو ديكان نبوست مندي متين يوم بوست مندي متان على يوهت على يوهد على يوهد تيكي من دي منسى ما أوثو قرويا تا محرم ديرن برزان اشت حرام سبسا كادوري اشت فند بانيمة اما ايا من دنسى سيكا عريتا 30 كيلومتر او 90 كيلومتر على يوهد تي ممورتا دوثو تكي دشكا سيكي محرم ممورتا مكر ما أوتوميات تي مچو ديري اتيا سيباس تي تيتو بو جنا تيتو كي انديموات مو بوني جنا Si pas mendimit tënë. Ama si pas mendimit të saj, nuk është gjuna me u thu, sepse se ka arrit atë kufinin që përmi të bëhë gjuna. A lejuhet. Edhe shumë meselë tjera. A lejuhet që shtë nëse këshyret ka meselë nga pikë pombja usul e fëkhët, është meselë vëja ge që ka, i thëjtë në arabisht, e ka bishtë shumë të gotë. Se më bostë kësaj, Shumë sërë tani du të mi posën për asysh qysh e mëna e tjetëri, e ju shë mëna në te. A lejohet dikush që ka të pa qarësin që është edhe dhe thëtë muzikës. A lejohet ti dhe thëtë me trajtuatë në bostë mendimit tina, ju bostë mendimit të. Apo? Dhe më dhëmë, a e ka se muzika nuk është ndalun. Të zonë. Edhe ti e ki mendimin, mendimin që është Ska dyshim, të rrishme marë si shembul, apo? Ti ki mendimin që është haram. Apo? Tash alejohet ato me trajtu në bost mendimi ti. Si do të ti tash hesht në bost mendimi ti. Ale, e shumë muziken të rrën me ta. Ajë të thirë të ndarësëm të rrën me ta, përshkaj se jem duke trajtu në bost mendimi ti. Nëse kjo hapët kjo dirë, tani do të thëtë nuk jetë kufi. Nuk dhjetë më ku e fillimi dhe ku e mbarimi, ku e halal dhe ku e harami. Pse? Sepse përzihen qështje. Apo kuptan? Për këtë qka këne jemi duke të urdhërum, mi au kalzu njës dhe rrugën e drejt, edhe mi bojnë nasihat ata. Apo? Ka thonë pejgamberi së Allah, i sëmë hadithin e temi me deri, ka thonë, e dinun nasiha, theja është nasiha. Për kër, ka thonë, lillahi vali rasuli vali ejmeti muslimin e wa ametim, lillahi vali rasuli vali kitabi vali ejmeti muslimin e wa ametim. Nasihat me për hirë të Allah të zogjel, për Allahën, për liberin e tina, për pejgamberin e tina, dhe mi jep nasihat musliman dhe në përgjithësi, po edhe prizve të tëre në mënyrë të veçantë. Ti tash nëse e toleron që ai me ecë me mendimin e ti, ti e ke tradhtu nasihatën sepse prej nasihatën mi kallëzu atina që është më e mira. Nëse i ka pështjell, apo? Ti e ke tradhtu tash, e pejgamberi alayhis salam, Xherir ibn Abdel al-Bejeli, radhiyallahu anhu, që është prej njerëzve të fundit që ka pranuar Islamin. Në vitin e 9 ka pranuar, kur e ka zgjat dorën te pejgamberi, pejgamberi ka thonë, ta pranoj Islamin, ka thonën, pasi që të dëshmon, falë namazin, jep zekatin, ka thonë, wa en tu në nasiha lë muslimin. Mi jep nasihat këtë muslimave. Për këtë shkak, aje dhe kërë ka shqit një produkt, që shtë reguhet hadithin në Bukhari, deve në vetë e ka shqit, e ka posë një deve të mirë, kretja ka një pasoj vullnetarisht 8 dinar monedat arit, aje se ka shqit me 8, për ka shqit me 6. Ka thonë, sepse, nëse one e pranej këtë, edhe pse është me vullnet në juft lirë, unë ju këmë të rafusur në këmë le 4, kjo nuk i bërë ma shumë se 6. Në trek të lirë. Thot edhe nëse vetë me dëshirë për dëne, me mjak ma shumë, pranimi që asaj ma shumë, nga anë e më shtratin dhe juve. Se kalu, e kalon anë është nëse hatin. Kështë nëse na i marim me gjithë me mendimet e tjerëve, kjo me në në kështë bënë, kjo me në në kështë bënë, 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 atëherë na e kena të rafu nëse hatin që e kena obligim dhe gjithë një në prejnë. Për i muslimanve. Kje mesele a ju në ke, nuk ke kësaj kategorie, po vetë që i në gjason e përmenda. Mesele në ke, i flet atina në bost asaj që e kupten aj, për shkak se nëse ti i flet me tërba që ti i kupten, aj të justë kupten, të kesh kupten. Për këtë një për regula që i kam përmenda, që i këtë samin të mija në libën e tina të dëmurije, që është libër që i cikë regullat e ahlusën e valgjema në pranimin e emrave dhe cilësive të Allahut Azza wa Jalla. Thot lejohet me full me kundërshtarën tënë, me termet e ti, thot vetëm se mi asë qaru ati hakur.
ata kanë qitë në terme, caktume. Kanë qitë terme Ehlul Bida. Gjdo kush e ndjek rrugët, pos rrugës e Ehlul Sunna vel Gjema. Kanë qitë terme, kanë thonë Allahu është në një vend që ai vend nuk është në brenda vendeve të krijume. Që është të dishka. Tash këto terme, për shembull El Mekan, edhe El Hayyiz, edhe El Arad, edhe El Gjauher, edhe shumë terme tjera, kërkon nuk janë asë në Kur'an, asë në Sunet, asë t'i ka përmen kërkë është vejsa hapën këtu terme. Ti tash, për mi kalzu atina që Allahu nuk është në asë njën apë e që aty në që t'i pja në vesh Allahu. Po aja është huel awwalu, huel akhiru, huel dhahiru, huel batinu. Aja është i pari dhe i fundit. Apo i dukshme dhe i padukshme, nëse për këthejmë që është dhe të ajetin. Apo Allahu Azzu Jalla është kul hu Allahu ahad, Allahu samad. Allahu Azzu Jalla është një i vetëm, Allahu samad, as samad është ai që krejt ka nevoj për te, ai s'ka nevoj për asken. Ti tash nëse ja përmen këtu tjerme, tek ai si të njët fjala samad, është për qëllim el mukhalifatu lil havadith. Ose el qiyamu bi nafs, që është tek maturidi. Dhe thot, ti thu as samad që s'ka nevoj për asken tjetër, ai vetë që ndron, dhe krejt ka nevoj për te, për ekzistimin e tëre, ai se kupton këto. Ai me fjallën Samed e kupton që Allah është i panvarur me tjerë me që ata thujnë el qiyamu bi nefsihi, që ndronë vetë. Ti të ashtu një spjegon ati në Samed vetëm se duke e i full me tjerë me që ai mërvesh. Edhe lejohet mi përdor ato tjerë me dhe tyne, vetëm për mi asë qaru aty vë haku. Apo kupton? Kjo është një piparimeve të Ehlus Sunne vel Gjemaat të kapitulli emra dhe cilësive të Allah të zëvgjel, se lejot përdorimi i termeve të ahlul bida për mja usqaru atyve hakun e jo për mi pranu ato terme. Sepse ata në thend ide në diri so kanë orë të shaj term, nuk e kanë morë vetëm se duke i njësu me emrat apo me cilësit Allah apo me ajetet e Kur'anit. Dikun që ka orë të shka që Allahu pohën lejse kemi thlihi shej. Nuk i njësën ati asgjë. Se përdorim këtë term, po i thënë el mukhalefetu lil hawadith. Allahu është e kundër të e gjërave që jenë të kërjume. E kanë kohë klavi, tash ti do të me përdur qëtë term që një ufqaru atyve, se përdur me dollë të buna, lejse kemi thli hishej. Apo, felat të dribuli lehi l-emthal, mësë se lëni Allah të zëvgjel, shambuj, wali lehi l-methalu l-a'la, ati i takon shambulli ma i lorë, dhe kështë të mëllat i dollë me dollë atje, po i përdur të terme si dërraqë, si shkollë për mungrit, diri në atë shkollë që a i kuptën tani, a jetë dhe hadithet, dhe ja largon kësaj. Këtu farë, do të thotë, këtu termë që i përdorin. Për këtë qëka, Ehle Sunne vel Gjema, kur flasin, në bëve të asil që i thujnë, kur i të regojnë mendimet e tëra, nuk përdorin kësi termë. Ehle Sunne vel Gjema. I përdorin termët e Kur'anit dhe të sunetit. Për këtë qëka, që a thujnë, regull Ehle Sunne vel Gjema, la ju të gjawazu el Kur'anu wal hadithu fi ithbati sifat. Nuk te i kalohet Kur'ani dhe Suneti në pranime dhe cilësive të Allah të Zotit. Me Kur'an dhe Sunet. Veç. Qysh ka orë në Kur'an, qysh ka orë në Sunet, qashtu. Ama ata tjerë nuk e kanë me Kur'an dhe me Sunet. Ata i kanë me logikë tyre që kanë arrej dhejtë e disa cilësi. Të Allah të Zotit. Për këtë qëka, ata i kanë qitë terme, dhe gjithë terme tyre është karshi një emri apo një cilësive të Allah të Zotit. Për këtë qëka, ti tash i lënë termet e shëriatit, atyve ja u rëzën ato farë kuptimet e termeve të caktume që mi këthyt e termet e shëriatit. Ndërsa, kur i mësën njerëzit, për i zarës, si mësën masi sa në heqë, ja mësën veç tekstet dhe kuptimet e tërën si pas Ehlus Sunne vel Gjema. Tash, na kem të elistithna, kur thu mu'min, dhe thët, ti lejohet, ju po duhet me thonë, insha Allah, nëse ai tjetri menon që mu'min edhe muslim janë njëj, thu pa insha Allah që mos milon aty me dyshu dhe kategoria e tre, do thot të ihsani tham se gjithsesi ka apo istithna. Te kjo e përmendëm te mu'min divergjencat e dietarëve edhe tek muslim nuk ka istithna për jashtëm, për shkak se muslim është kategoria më e ulët minimalia, nërte nuk ka vetëm se kufër. Nërte nuk ka dhe një shkollë, sepse muslim do të thotë njëri që është musliman, që ka harame, që ka gjunahe, që ka lënje të obligimeve edhe. Nërte a i monoketis musliman, nërte a i bëhet diçka tjetër, bëhet qafer, bëhet për këtë shkak, nërte nuk ka me thonë musliman, inshallah.
tek musliman, në kohë me thonë, insha Allah, përveç e përrejnë, thë po musliman jam, tek besimtar mu'min e të regan, nështë tek muhsin, duhet gjithsesi me përmend e listitna për jashtimin, përshka këse, kush kërkush për njëve nuk është i garantum që e adhuron Allah në zëvgjel, ashtu sikur se dërë Allah në zëvgjel, sikur se duke po. Kjo i përket këtyve tjerë, mëve, edhe qështje së el-istithna përjashtimit, apo mos përjashtimit. Pas kësoj, dhe thëtë autori i përmend një 14 vepra, që në disa e vepra, i badit e zamnës, disa një i badit e tjashtme, dhe gjithë një në prej tëre, pas taj e argumenton me ka një argument. Në ta është vetëm për i përmendim. Thëtë, dhe adhurimet, ibadetet që Allahu Azza wa Jalla ka kërku prej neve, janë, sikur se islami, imani, ihsani, thot dhe në tu hynë, thot e dua, duaja, thot el khauf, frika, el raja, shpresa, el tawakkulu, mbështetja, el raghbetu, në Shqip e përthejmë edhe këtë shpresa, se s'ka dalim. Ar-rahbetu, edhe kjo është loj për lojeve të frikës. Thot, wal khushu'u, loj për lojeve të frikës. Wal khashjetu, loj për lojeve të frikës. Wal inabetu, është këthem të ka Allahu Azza wa Jalla pas mëkatimet. Pas që njëri bëni diçka, këthehet të ka Allahu Azza wa Jalla. Munibine i lej, thot Allah Azza wa Jalla në surën Rum. Munibine i lej, këthehuni të ka aj. Më thonë, el inabe është prej ibadeteve të mëlloj që është këthimi të ka Allahu Azza wa Jalla pas dhe të të mëkatimit apo pas në i gafletit saktum. Wal isti'anatu kërkimi ndihmës, wal isti'adhatu kërkimi mbrojtjes, wal isti'ghathatu kërkimi ndihmës kur është njëri nevoj të skajshme. El isti'ghatha është kur njëri bërtet mo që ka nevoj shumë për ndihmë. Tash ajo ndihma atina, e ka te i kalu atë kërkimin e ndihmës në mënyrë normale, apo më nimon, në ato që kënë njëri mo, ose nimon mëse u shkatrova, që kjo është alistigat e tu. Thot, u e dhebhu, thirja kurbanit, u e nedhru, është zotimi. Dhe thot, kur ti dënë me kry një pun, zotu është, thot, thu, o zot, nëse ma mundësën, me më kalu, mi kalu provimet me sukses, unë e kom një agjiru 30, unë e kom në thirë një kurban për hirtuam, dhe kështë mëral, zotimi. E nedhru, thot u gjithë dhalika min anwa'i al-ibadat allati amara Allahu azza wa jalla biha kulluha lillah. Dhe llojet shumë të tjera të adhurimeve që Allahu azza wa jalla ka kërkuar prej neve. Këto janë 14 lloje. Në Shqip nuk i bin 14 sepse shumë kanë ngjasi me njëra tjetrën. Për shembull, al-khawfu wal-khashyatu wal-khushu'. Trijat kanë të bëjnë me frikën. Ama frika në gjuhën arabe kur do të tregu se është frikë e thjesht përdoret një term, kur do me tërgu se frika ka orë si dhe thot, rezultat një presioni caktu, e ka një term, ku të regon se frika ka të bëj me dijen që e ka një njëri, ka një term. Apo, gjithë një term, a një dhe në diçka caktu me. Gjithë një term, a një dhe në kategori caktu me njerëzve. Apo, khashje është ma e larta. Inema, jahshallaha, minë i badi hilë ulema, më dëvërtet, Allahut khashje, ja kam vetëm djetarët, sepse khashje është një frikë që ndërtojnë në bidije. Ma të kategorit tjera, jo frikë që jo nuk ndërtojnë në bidije, për ndërtojnë në bidiçka tjetër, ama të gjitha ato i meritan Allahu Azza wa Jalla. Edhe atë frikën e madhërimit, edhe atë frikën e parjes së argumenteve në natyrshmëri, apo në natyrë, dhe në eksistencë, kjo vetë e ngërthen vetë një farë frike. Kjo frikë nuk e bënë jenë besimtarë. Për shembull, në momentin kur vetëton, murmuron, bëhet termet, këtu janë krejt gjurmë të madhështisë së Allahut Azza wa Jalla, po këtu tutet edhe besimtarët dhe jo besimtarët dhe mushrikë edhe krejt. A do të thotë që nëse këtu tutesh dhe e dinë se krejt e kanë një burim, këtë janë prej Allahut Azza wa Jalla, ata e dinë në momentet e ngjashme se as Jezu Krishti që i thonë ata, as një s'kan mundësi që mi bëj ato dukuri, pi thamë, atë dukuri të jashtëzakonshme. Krijë din se Allah Azza wa Jalla, ama ajo nuk është e mjaftueshme që këta mu hyjnë kategorinë e besimtarëve. Ndërsa frika që është me termin khashje,
Ali odan vet dhe ti ju se kë njëri ju ka bindë Allah të zëzhel, dhe e një Allah të zëzhel, pas të e ka arrit këtë gradë. E kë që është hashja, që e ka arrit shkallë në hashjes, kë i ka mledhë dhe lojët të tjera të frikës, sepse kë edhe pse e një Allah të zëzhel me argumente dhe i friksot ati, kur i shek këto dukuri atyre këtë ne i shtot edhe ma shumë frika, po? Kështu që, këtu shdo njëna e kanë dalimet e veta, po në shqip, këtë hinë me një vend. Këtu që i përmeni disa pëtyrën i baditet dukshme, po, për shembul, cëla është për i baditet dukshme, këtu që i përmeni, dhe thotë në qëto që i përmena? Duaja, është i baditet dukshme, po, se, po, thirja kurbanit është i baditet dukshme. Kërkimi ndihmës në termën që e përmena alisti, alisti gathe, apo, dhe thotë kë kërkën ndihmë me dura, me kuma, me, kjo është e dukshme. Të pa dukshme, më thonë, frika, el-khashja, el-tawakkul edhe ato tjera që i përmendëm, krejt këtu, po thotë, i takojnë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe në vazhdim, thotë, وغير ذلك من أنواع العبادات التي أمر الله عز وجل بها كلها لله والدليل قوله تعالى فضت ظلوية تنجاش من عبادتها فضت كريت إتاكون الله عز وجل أرغمنت برتا أشت فعلها وأن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا ذات تجيثا وأن المساجد لله جميد إتاكون الله عز وجل dhe në tu mos e lutni asken tjetër pos ti. Argument në surën Gjin. Wa enne lë mesajj dhe lillah. A kena furë për këta jetë në dikur? Fillim. Wa enne lë mesajj dhe lillah, qka është u lidhë me këtu lujet i badeteve? Nëse kë është argument i një lujet për i këtyre, apo? I cëllë të lej, duas, apo? Veç duas, jo i tjerave. Pse autori ka pru argument këta, se krejt këto e një badete. Edhe ka argumentu me një ajet që flet për duan. A ka të kush përgjigje? Po, e po thu që me kjas, me analogji që këma se thejt bëja të thjera. Po, duan është vetë i badete. Doja është vetë i badetit, sahi, ama qysh e argumenton me atë se doja është vetë i badetit, se el ina e bësht i badet? E, qëka është? Se krejt këtu, qëka në përmend? Si të wakullim, shtetja në Allah në zëvëgjel, si frika për Allah subhanu wa ta'la, si shpresa të ka Allahu azzëvëgjel, të këmshira tina, si thirja kurbanit për hirë ti, si zotimi dhe mbajtja zotimit për hirë të Allah të zëvëgjel, dhe krejt këtu, kriptojnë i badete. Apo? E qysh këto këtë buhën dua? Qysh argumentuat me dua se këtë këtojnë i badete? Sëpse duaja është dy loje. është dua el mesela dhe dua el ibadet. Duaja e kërkesës dhe duaja e adhurimit. Dua el mesela, duaja kërkesës është dhe dua që ti i qënë dur dhe thu o zët, kërkej për ti e qëta. Kërkej për ti më largu qëta. Kërkesë. Ose me tjerë diçka, me të furnizu me diçka, ose me të alarguni një të keqë edhe kështu marat. Kërkes. Loj i dyti të asë është duaj adhurimit. Ti, Allah në zëgjel, në gjendjen tune, duke e praktiku qatë i badet, caktun ti duke e luta te. Jo me fjallë, po me vepra. Për shambull, namazi është vetë dua, sepse ti të e kry namazin, shpresan që Allah në zëgjel, me këtë namaz, me të shpërblu me të e gjenetin, dhe me të largun nga zjarë i gjehnemet, me të shpëtu. Këtu kërkan për Allah, ama ju me goj, po me vepër, duke kry qatë vepër, ti e të e kërku qëta. Në anën tjetër, me mendim të mirë, të ka Allahu subhanahu wa ta'ala, je duke kërku Allah në zbëgjë, për këtë mendim të mirë tem, o Allah shpërblem, fotëm atje ku i fut, ata që kanë mendim të mirë për ty, pejgamber të tu, dhe rrujnë për ati vanit, kushkujnë ata që kanë mendim të keqë për ty, në gjehnem. Dhe të wakuli, është ibadet, apo? Dhe kjo është kërkjes në veti, i mbështet është Allah të zëvëgjel, dhe thuj Arab, unë e të ti mbështet, unë e di se ti nuk e të rathëtar, nuk e le në lësh, atër që ty të kam bështet. Atëherë, mëse ti nuk më le në lësh, e di që i Arab, kjo më mundësot dhe me kalu sirat, nuk më le në gjysë,
اكيد المفروض جاني هذا توع ما توكل بصراحه شتي بعد هذا الدين ساعات عشان لو كان توكل لو كان ايمان اشتو شو شو برمانا نقران او كبتو دو تات كريتي بعد انت تشامو ينامي بو كي برمانا باش كاثر مضي بموش مي برمان نيش نا كاثر دات اي بعد انت الله الله يشمع كريت اتو ين الله يدعو شو دعاء العبادة دعاء يا كركيس ستي دو كي عثور الله ما اتو اي بعد انت يدو كركو جنيت الله وده يدو كركو ممبرويت مورويت بري مش بدو بري زيارة الله سبحانه وتعالى بركتش كاك ارغمنتيمي me këtë ajet është për argumentime gjuhët e dëkika. Shumë precise që duhet me meditim me ardhë dheri të rezultati. Për këtë shkak, ata të sëtë nuk e kam pasën metodën e meditimit në argumentet Allah të zërgjel, ashtu të gjithuhet, kam thonë në kjo autore që ka shkru këtë spëdin për çka është të argumentu me këtë ajet. Ama i që ka është nërë dhe ka medituë, ka pasë kjo është për argumentime matë qëllume sepse sa ti bjene, për gjithë njën ka një argument, ka 2, ka 3, ka 5, ta ka pru një ajet që në të ngërthen të gjitha lojët e i baditëve. E pas një faqe, për gjithë njën ka një sjell ka një argument. Për gjithë njën e sjell ka një argument që ta të regon se duaja është i baditë e kësh, si shka thonë dhe pejgamberi, sa osim, e dua huel i badë. Duaja është vetë adhurimi, duaja është vetë adhurimi. Edhe për këtë shka, kër e lezoni kurani dhe ishejnë ajetet që Allah Azhajal ja u mohën mushrikin dhe shirkun, e përmenë se ata e lutë që ndikan, bëshën dua të këtë kështë tjetër, po salat e zëgjën. E me këto me kuptu që, nësë a jetë ndikon duan, dikuj tjetër, po salat, subhanahu wa ta'ala, a i tevakulin, bështet një ka dediku, mot të dikuj tjetër, a i badet tjera, mot t'i ka, ja ka dediku dikuj tjetër, deri so ka arrit shkolla, dhe duan një dediku dikuj tjetër. Për kështë ka, argumentimet e, është për argumenteve shumë do të qëllume dhe shumë precize so që Allahu është për bleft meritëm mi thonë vesh për këtë metodologi të argumentimit që ne ka sëllë Sheikh Muhammed bin Abdul Wahhab rahmetullahi alej. Pas kësoj për ibadetin thot themin sarafe minha shejën li gajri Allahi azze o gjel fa hua mushrikun kafir kush ja dedikon ndë njërën prej këtëre i badeteve. Tha dikujt pës Allahut subhanahu wa ta'ala fa hua mushrik, aj është mushrik, kafir. Edhe mushrik, edhe kafir. Dy terme i ka bashku tek një person. Aj i cili i badetet, si që kemi përmand, ju krejt i badetet, ju një i badet të tërin, një pjesë të thaj, nësë ja dedikon dikujt pës Allahut të zëvgjen, aj e ka arrit do të thot atë kufinin që më dorë pëj dinit edhe me fitu termin mushrik. Mushrik dhe kafir. Po pse i ka bashku dy termet, edhe mushrik edhe kafir, a do të thot që shirko dhe kufri janë njëjt, apo ju? Kufri është term më i gjonë sësa shirko. Shirko, në bazë definimeve që kemi përmend, ju kujtuat që ka është, apo? Një drejtu mi e dediku adhurimin dikuj tjetër posa Allah të zërgjerë. Definim ma i gjonë, shto që me kuptu krejtë. A i cëllë i mohan meleket, apo i mohan dhe Gjibrilin, a ka bo shirk? A ka bo shirk në ato që jem të foj për tana? Do të thot, a ka bo shirk a i që i mohan veç Muhammed në sallallahu alaihi wasallam dërsa krejt tjetë i pranën? A ka bo shirk aj që thot Kurani është krejt që kjo fjallë Allah ama është edhe një Kuran pak ma i ma se sa kjo e që ato i kam shefë në Bubek Reda Omer është kjo mushrik është kafir apo shumë thënë tjera aj që i mohën sunet në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mushrik o kafir dhe thot kufri është shumë ma i gjonë se sa shirko kufri është shumë ma i gjonë se sa shirko thojnë një gjdo shirk është kufër. Ndërsa gjdo kufër nuk është shirk. Gjdo shirk është kufër, ndërsa ju e kundër ta. Ju e kundër ta. Pse autori ka thonë, fëhua mushrikun kafir. Ai është edhe mushrik, edhe kafir. Pse? A ka në jurëci në bashkimin e dy termeve. Edhe mushrik, edhe kafir. Apo ka në dalim, pse ka thonë mushrik,
C'est quand même café. La cause. Po Shirvitina, po. Dostał kufryk, ua? Co, bo to jest wstyd, bo on Shirk miał w ten mój konkoforkę. Opo? Dostał ka, bo Shirk miał w ten mój konkofor. A oś to? Więc ich tam, że ka, bo Shirk nie jadę, ka, bo kufor, po pik duszy imię. A ma ju akundor tam. A kiedy się atjeter? Qysh? E që më thonë kjo është shirk? Po? Suefasia, si suefasi ka një vend tjetër posë kësaj. Por shkak se suefasia nuk është e njëjtës kategori. Ka suefasi që është shirk dhe ka suefasi që nuk e arrin kategorinë e shirk. Për këtë shkak, këto, kujna të fulna, nuk hen suefasia. Dishka ti, Drako? Nëse e këshur njëre e lezon fjallë në autorit, fa hua mushrik kon kafir, aj është mushrik dhe kafir, alo dënse, Muhammed bin Abdul Wahab, rahimullah, nuk sheh dalim e s'kufrë dhe shirkët. Nuk sheh dalim. Sepse nuk ka pru asë një lidhës më të vogël që aludon në dalimin mes kufrë dhe shirkë. Për shambull, kështë të thonë fëhu e mushrikun u e kafir, me wow, u kry, sepse al wow të këtë dhe ilmu gajnë, atë me arabisht. Se vjen lidhës a dhe, do të thotë ka dalim mes asoj që është para dhes dhe kësoj që është pas. Më kështë ka pru heq, ka thonë mushrikun kafirun, heq ka dalim. Për këtë shka? Tash, po e trajtojmë qështën se a ko dalim realisht në skufrë dhe shirkët apo ju? Shumisa dërmu se djetarëve të ehlesone o në gjema o thërojmë se ko dalim. Dhe argumentet e tëre i mbështesin me që ato që i përmendane dhe të të se ka mundësi njëri më ranë kufrë e mos me qenë kufrë i tina shirkë dhe i përmendin edhe do të thot disa citate, disa ajete që ka ardhën do të thot kategorizimi i mushrikinve edhe i kufarve. Sikur se ajeti, lem jekun illedhine kafaru min ahli l-kitabi wal mushrikine. Rukëtën, këtë ka ardhë dalimit. Ndërsa, një grup tjetër i djetarve që si pas asoj që përduket, dhe Abdul Wahab, rahimullah, anën ka kjo, thonë se nuk ka dalim mes kufrët dhe shirkët. Gjdo kufrë është edhe shirkë, dhe gjdo shirkë është edhe kufrë. Pse, thonë, kale lehu sahibu hu, wa hua ju haviru hu, e këthër të bille dhe i khala ka kemi në tura absur këth. Kër i tha, shoku i tina, ati që kështë atë kupshtin që më bërte me the, në surën këth. E këthar të billedhi khalaka kemi në turab, a bune kufr, a e muhove, bune kufr, ndaj ati që të ka kryu nga dhejo, kur i ra pishmon kë, dhe ja që Allah zë gjelë atë, ju shkatru kopshtë edhe kështë, që ka tha? Në fund? Po, qësh është ajeti? Qësh është të Allah zë gjelë? Ja lejteni lem akun, ja lejteni lem ushrik bi rabbi ahada, po, thot, ah, o Zot, sikur mos ti kisha bu, ose, thot, ah, sikur mos ti kisha bu, Allah të zëgjët, shok, shirk. Ajo, fillimi u kullën, i ka kun pse për mohë, në fund ka thot, ah, mos ti kisha bu, Allah të zëgjët, shirk. Që do thot, për njëtin person, të njëtin surët, njëtin faqe, i njëti debata, apo, njëti komplet, këtu ka ardhë, fillimi kufar, fundi ka ardhë, shirk. Për njëtin qështje, kanë ardhë dy nocione, kanë thonë këto janë sikurse sinonime. Bojmë u përdur kjo për atë dhe ajo për këte. Hadithi tjetër, ose argument tjetër është hadithi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që ka thonë men halefe bi gajri lehi faqad kafara au ashrak. Ajë që bëtuot në dikën tjetër, po sallallahu alaihi wasallam ka bo kufër apo shirk.
Або кувер, або ширк. Do të thotë, i ka qitë të njëjtën kategori, edhe disa argumente tjera që i kanë gjetën që të njëjtën ngjarje, i njëjti kontekst është përdorë ka njerë fjala shirk, ka njerë fjala kufër. Për këtë shkak, në bazë të kësaj, aludon që sipas autorit nuk ka dallim mes kufrit dhe shirkut. Sipas autorit kufri, nocioni kufër dhe shirk, ndërsa kafir edhe mushrik të krejtë kanë dallim. Te ata dhe te këta. Ata që thonë se ka dallim mes kufrit dhe shirkut, te ata shumë është normal në pazallim edhe mes kafir edhe mushrik. Ka dallim mes kufrit dhe shirk, ka dallim mes kafir dhe mushrik. Si mos në që s'ka dallim mes kufrit dhe shirkut, ka dallim mes kafir dhe mushrik. Ashtë të qartë? Ku është dallim mes kafir dhe mushrik? Allahu Azzawajal, ahlul kitab, i qunë se në kufar. Ahlul kitab, i thartë dhe libit, i qunë se në kufar. Ama bëndalime mes kufarve, ahlul kitabet, dhe mushrikinve tjerë, në dispozita, apo? Këtyve na i lejan, mi hangër, mishën që thejnë ata. Na i lejan, mu martu me gratë të tëne. Na i lejan, që ata milionën në qatu adhurimet të tjera pasi që ne e kemi ngritë argumentin mbi ta. I kanë zënë, a i thotë jo, po du me vazhdu kishën. Kisha u konë aty, ka egzistu, ju që kanë dhe lihet. Ndërsa mu shërikimit, hen, do më thonë, islami me në vend, dhe isha atë duke adhuru idhuj. Dhe i kanë vendet ku i adhuru idhuj. Islami nuk i lenë ata as aty me adhuru idhuj. I rënën, kofë të shërkën e tyne dhe vendin ku ata kanë bo shërkë Allah të zorëzër. Apo? Për këtë çka ka dhe shumë dallime tjera mes mushrik dhe kafir. Të krejt ka dallim. Edhe ata që nuk e shohin dallimin mes kufrit dhe shirkut, e shohin dallimin mes mushrik dhe kafir. Mendimi më i për afërt është mendimi i gjumhurit të dietarëve të Ahlus Sunne wel Jamaa se ka dallim edhe mes kufrit dhe shirkut dhe mes mushrik dhe kafir. Dhe ka dallim. Për shkak se në gjuhën arabe nuk ka mundësi me pasën sinonime 100%. Nuk ka. Çdo term që duke se janë të ngjashme, çdo njëra ka një specifik që nuk ka tjetër. Për këtë shkak, nuk janë në rastësi përdorimi i termeve të Kuranit për një kategori të caktuar njerëzish, se është kufër, pastaj për çka kategori të njerëzve të caktuar se janë mushrikin, sepse kufri tina ka shtu deri sa ka dal njeri? Në shirk, apo kuptem? Do të thotë, procesi ja ka njës me dishka ka përfundu dikon tjetër. E na nuk mujna me thonë se këto përmen kapër dhe këto përmen mushrik, është që është ja njët, ja. Se Allah Azogjel nuk përmen, do të thotë, vetëm se në gjdo fjallë, në gjdo termë, në gjdo shkronjë ka urtësi dhe ka mësime, për këtë shkak, do të thotë, edhe aty ku përmen se këto e kafar të billevi, edhe në fund, lem u shrik me Rabbi Ahada, ka dodem aja ka njës me mohimin e nimetit Allah të zëvëgjel. Mohimi i nimetit ka që dhe rritë mohimi se aj që më ka jep këtë nimet është meritor për me falenderu dhe kja ka qitë dhe në shirk njëre. Ama fillimi u konë mohim vesh i nimetit Allah të zëvëgjel. I kopë që ka jep begative, kështu më rrallë. Që ja ka njës me kufër, jo kufër në iman, po kufër njërme që shuhet. Kufri njërsis dhe i begatis dhe i dhuntis, e ka qua e dhe në shirk. Apo kupton? Për këtë çka çdo term ku është përmendë ka vlerën dhe ka specifikën e vet, dha është shkruar për këtë temë libra, do të thotë tasrif el kelime fil Kur'an el Kerim. Përdorimi i termit në Kur'anin e Madhërisëm. Term. Pse Allah azza wa jalla ka përmend këtu kefara, këtu yekfurun, edhe këtu tekfurun. Këtë brumi i njëjtë. Ama çfarë urësi ka, pse dikun përmenën në të kohën e kalume, dikun kohën e tashme, dikun në kohën urdhërore, dhe kështu më radhë, çdo njëra ka atë urtësinë e vet. Ai i cili thellohet këtu është që çu ka thonë Ali radhiyallahu anhu që transmeton Tirmidhiu, ka thonë wala tashba'u minhu al-ulama, pra Kur'ani kur nuk ngopën dietarët. Ata sa so më shumë thellohen, e shohin që veç fjala ila deri tek që po kthehen gjuhën shqipe. Në Kur'an është për termeve që pjesëzave që shumë përdoret, më pa
بستر ديكون الله عز وجل إذا فنسان أتى مفعلا على ديكون تيزر الله عز وجل إذا فنسان فعلا أصلا بيس إذا على ما إلى تيزو كونتكس سيني ترقيمي موسى سندورو أستوشت عليه الصلاة والسلام فرعون انثو بسا زور القصص إذا بشان زور الشعراء إني تترقيم كتو بكو على كتو بكو إلى جدا نيونا يقول stilin artistik të të shprehurit që Allahu Azza wa Jalla për me aludu në forcën e argumentit të Musës këtu më përdor në vend ilas ala që më thonë se alaja është mbi argumentin Musës e sundante mbi sundante argumentet e Firaunit krejt edhe të Sahara të Firaunit ato sirbazë të Firaunit e dikon tjetër me fjallën ala e zavënësën ila që do me të kazu se Musa alisam, është, ishte shumë i interesu mi lija Benu Israelet me Teuratin, edhe Ilaja ka zënë diçka mulidhë. Çdo njëna e ka atë urtësinë e përdorimit në Kur'an. Sot me kash po përfundojmë, duke lutë Allah në zëvxel, që me na mundësu me kuptu hakun, ashtu si shështë dhe me pasu, dhe me kuptu të kotën, dhe me ju